Josefina Topalli reagon me tone të ashpra zgjedhjet më të pa precedenta në historin time politike kulmi fuqisë blerjes. Ishkretaria kuvendit Josefina Topalli shprehet se zgjedhjet e 14 majit kanë qenë më të pa precedentat gjatë karierës së saj politike. E ftuar në një emision, Topalli thot se janë bler votat dhe asnjëherë më parë nuk ka qenë më e madhe ndërhyrja e mafjes dhe drogës. Analiza ka koston e vet. Djegja mandateve i janë dhuruar të gjitha bashkitë Ramës. Ne po e paguajmë koston. Unë mendoj që të mos harojmë se çfarë ka ndodhur. Kjo fushat ka filluar me Tritol dhe është mbyllur me burgosjen e kandidatit. Fotografia e fushatës është ajo bashki që është përmbysur me votat e burgut. Unë nuk kam thënë kur që nuk jam bler votat. Jam bler votat, ka ndërhyrë edhe krimi. Kur nuk është bërë një betejë më e madhe kundër blerjes së votave dhe ndërhyrjes, 6 herësh ka humbur kryetari Siglas i Vulës dhe nuk ka dhënë dorëheqjen dhe as herën e fundit. Mbeti minorancë brenda partisë së tij. Ky rezultat nuk është reali. Kur një kryetar partie bën fushat, nëse ju thon zgjedhësve të vet se unë nuk do të bëj fushat, ky ka demoralizuar të gjithë. Partia Demokratike Reale nga 40% dhe shkoi në 2% dhe nuk mbajnë përgjegjësi asnjë dhe japin mend dhe tregojnë se çfarë duhet bërë. Këta janë zgjedhjet më të paprecedenta në historinë time politike. Kur nuk ka qenë në këtë shkallë fuqia blerjes, kulmi i fuqisë së blerjes dhe korrupsionit. Kur nuk ka qenë me egër ndërhyrja e mafjes dhe drogës, kjo është drama e vendit ton. Basha bëri marrëveshje me Edi Ramën, 8 vite rresht nuk ka patur opozitë reale dhe prandaj është kaq e fort mafia.